Po, më dhembin këmbët. Shpresë nuk kam nëse nuk marr një zarf. E, normal, gjumi i parë ishte mbrëm, çarat ishin mbrëm. Do bëra mirë. Merrni prapë në gjumin e parë. S'do të më merrni as në gjumin e dytë, as në tretë. Uh, ju s'keni fare ndjenja, më keni goditur gjithë natën. Me hekura që janë çelësa që i quan Duri. Sa të ndaja, më shumë se guri, guri e ti, Jezu, është albane. Unë marr vetëm forcën. Po, guri është albane. Mua më kthen në gur forcë. Gur është Jezui, unë kthehem në gur forcë. Mos harro se e mësove gabim. Unë jam gjithë ndjenja, shtrij dorën për mirë, e kam treguar tashmë, nëse kam përdorur llafe të forta mbrëm, është sepse unë isha në pikë gjumit, quhet gjumë vdekje. Doja të çohesha dhe s'çohesha dot, trupi im ishte i shkërmoqur nga në natën e ndjej shumë, sidomos në gjumin e parë. Nuk më lëvizte trupi, duhet çohesha që të lahesha. Nuk më çohej trupi. Çohu Alket, nuk çohesha. Çohu Alket. Mos të zërë gjumi, sepse dije që do më merrnit. Dhe prapë s'arrita do të çohesha, më zuri gjumi. Dhe më shkërmoqët dhe ju shava mirë. E, në mëngjes nuk shaj, jam pak më e qetë. Pavarësisht se xixa xixa më bëjnë gjithë këmbët. E, truri im është alarmuar si me aspirinat, sepse e godisni shumë kokën time. Një gjë duhet dini, godisni sa doni, nuk bëhem as skizofren. Po, harrojeni që të bëhem skizofren. Nëse ulëras ju shaj, është se jeni shumë të tmerrshëm, asnjë popull nuk e pranon krimin tuaj, sjelljen tuaj banale, jeni banale, kriminale, skizofrene. Dhe goditje të tmerrshme që asnjë njeri, as krimineli nuk mund të imagjinojë, sigurisht, as krimineli. Uh, jeni të tmerrshëm. Vazhdo gur Jezu. Nëse do ngelem pa zarfet e mia dhe të vazhdosh historinë e këngës tënde që unë jam i zoti, ti je budallja, sepse je fuqi dhe unë jam njeri i thjeshtë, që varem nga kjo qelizë që më torturon me ty. Vazhdo Jezu, vazhdo. Po, ti je guri, unë jam budallja. Por mos harro një gjë, unë të mallkoj orë minutë. Nuk të bëj më me Facebook. Ti vazhdo më urre dhe më torturo mua dhe fëmijët e mi. Unë do të mallkoj sa herë që ti të më urresh dhe të më torturosh. Dua lirinë. Jep zarfin e volotit, meqë i dashket mukës. Dua lirinë time.